Dy avion ushtarak francez Rafale u përplasën në ajër në lindje të vendit të mërkurën, duke i marrë jetën dy ushtarakve. Një pilot i mbijetoi aksidentit, thanë zyrtarët francez, ndërkohë që ka nisur një operacion kërkimi për dy persona të tjerë që ndodheshin në bordin e avionit të dytë. Në një shkrim në rrjetin X, presidenti francez Emmanuel Macron i identifikoi viktimat si kapiteni Sébastien Mabire dhe togeri Mathis Lawrence. Media franceze njoftoi se një prej ushtarakve ishte pilot, ndërsa tjetri po trajnohej. Ministri francez i mbrojtjes Sébastien Lecornu tha ndërkohë në rrjetin X se piloti tjetër ka mbijetuar dhe se avionët ishin pjesë e bazës ushtarake Saint-Dizier në Francën verilindore. Sipas forcave të ajrit dhe hapësirës së Francës, një degë e forcave të armatosura të vendit, dy avionët Rafale u përplasën ndërsa po ktheheshin nga një mision furnizimi me karburant në Gjermani dhe u rrëzuan në Francën verilindore.